çik funksionon Bashkimi Evropian. Okay. Funksionon komision, funksionon me vend antare. Dhe vend antare janë që të gjitha me ambasada këtu, që të gjitha me shërbime këtu, po patjetër, patjetër. Që të gjitha me institucione këtu dhe i kanë projektor me cili do ishte Edi Rama në qofë se mirte deklaratën e Bundestagut të vitit 2016, çfarë kërkuan deputetët e Bundestagut, dhe ishin plotësisht të trajtueshme, Edi Rama i mirte të gjitha negociatat në 2018. Edi Rama në qofë se do mirte për bazë 13 kushtet e ministrave të punëve të jashtme të 27 majt të vitit 2018, që janë absolutisht sot do hapesh negociata. Asnjë s'është plotësuar për kundrazi. Për kundrazi, ka përkeqësim të madh të tyre. Atëherë, s'ka negociata këtu. Dhe unë prap të si, aq sa kam fjalën time, që unë s'kam asnjë lloj roli tani në drejtues kërkum. Po atë fjalën time si një ish president, ish kryeministër, e them që të hapen negociatat dhe kushtet të vazhdojnë të kërkohen mrapa. Okay. Po këte nuk e pranon kush këte formulë. Okay. Tani, pyetja që shtrohet në fal. Edi Rama vërtet ka përpjekur të diskreditojë opozitën, por në fakt ka diskredituar veten e tij në shkallë më ekstreme.